Atëherë, në fakt, edhe pse është tema e mëngjesit, unë mëngjes nuk konsumoj fare, dhe ka këtë stil që praktikoj që disa vite, dhe nuk e kam ashtu strikt se tash në qo se jam pushim, ose jam diku musafir, tani të dal në atë ekstremitetin tjetër nuk do të ha, sepse jam në dietë, ose kam një stil të ushqyrit që nuk konsumoj mëngjes, por gjithsesi tek unë personalisht ka pas ndikim shumë pozitiv, edhe të ndjenurit më energjike, por natyrisht edhe menaxhimin e peshës, qendjes kognitive, etjera, etjera. Pra, unë mëngjese nuk e konsumoj fare. Pse? Pse ke vendos që mos me e konsumu mëngjesin? Sepse po e thu që përveç ndoshta aspektit të dietës, të peshës edhe shumë çka tjetër ndikon edhe në aspektin emocional kështu psiqik, po edhe që njihesh më e lehtësume. Atëherë, mëngjesi është natyrisht duke u nisur ose nga shumë propaganda që kemi dëgjuar, sidomos çështjet marketingu duhet të konsumohet mëngjesi si një mbret, tani mbrëmja mund si një lypsor. Kjo çështja e mëngjesit është gjithmonë që në qoftë se do të mbeti me tek ai mëngjesi i shëndetshëm, që do të mbeti me një ose e them ndryshe, mbi ushqyerja na ka kapluar në këtë stilin e jetës që e bëjmë. Nësot, qëllimi ta largojmë një vakt, ose sidomos mëngjesin, të restartim, ose në qoftë se nisemi tek ajo evolucion, në fillim, ato, ose gjyshi e më për shemëll, u ngrit ka shumë kapunu, për para pandej me konsumun e mëngjes. Pra nuk do të thotë, do mësdo shmërisht që ne duhet të kumarim kalori për të funksionuar, për të punuar, që fizikisht ose mendërisht. Pra trupi i ka me të vërtet mjaftushëm startin e ditës me, bo edhe me ato ushqimin që kemi në trupin tonë. Edhe për mu personalisht, kjo me të vërtet ka ndikuar pozitivisht, sepse jam shumë më energjike se sa në qofë se marë mëngjesin e konzumoj, dhe tani sistemi tretës balafaquat me tretin e ushqimit, dhe kjo e merë vëmendjen e qështjes kognitives të koncentrimin e zëtë tjera. Pra, të ikun në këto dy aspekte, të jem më energjike dhe të jeshtë pa dhe mirë mbajtën e peshës, gjithsesi ka ndikuar pozitivisht. Dhe kjo e praktikoj me të vërtet, sepse çështja e autofagjisë nga 2016 nga japonezi Yoshinori bëri ato që në qoftë se kemi një lloj agjërimi, ta them një lloj agjërimi të përkohshëm nga vakti i darkës deri në mëngjes të shtyrë ose mundësisht deri në drek, ka ndikuar pozitivisht që këto janë jo vetëm që i flas unë, për jam të fakta dhe u bë dhe qmimi Nobel u dha për këtë gjë, atëherë në qelizën tonë ndodh një proces i autofagjisë që e përpunon ato ose temi shkurt vjen në i merë trupi qeliza jonë, i merë depozitat që i kemi, në rezervat që i kemi, edhe përpunon edhe në fakt edhe bën një riciklim, bën një pastrim, një detox qelizor. Pra në këtë mënyrë, unë e sugjeroj të mos konzumohet, por, jo për të gjithë, është se ndoshta ne nutricionistët bëjmë ndoshta dhe gabimet që japim një dietë, një stil ushqimi për të gjithë grup moshat, dhe në këtë rast nuk të doja të përgjithsoj, por mundet edhe mëngjesit të mos konsumohet dhe prap je shumë aktive, shumë vitale dhe shumë e shëndetshme. Po në rast se nuk konsumohet, po qëndroj te kjo pjesa, kështu si ti po e përmend, që në popull, po e them kështu, tek ne, nëse shohim në internet, e shohim si fasting, i thojnë kësaj pjesës, po më duket, mos me konsumu prej një orari deri në orar, deri në mëngjes, ose diçka e tillë. Po si mundet me qenë një rutinë shëndetshme pastaj? Si kishe preferu, nëse jo mëngjesin, si kishe preferu me qenë rutina mëngjesit? Atëherë, rutina e mëngjesit duhet të fillohet me të vërtet me ujë, edhe këto e praktikoj edhe tek ose rekomandoj edhe tek klientët e mi, tek pacientët, sepse vetë fakti që duhet të aktivizohemi ujë e bëjë një lloj pastrimi, thonë të sistemit tretës fillimisht, por të njëjtën kohë edhe trupi jonë është 80% nga ujë, jemi më të gjallë, më aktiv në çfarë kemi marr ujë me mëngjes. Dhe kjo gjë për mua është me të vërtet shumë primare, dhe të fillohet mundësisht me ujë të vogël.
pakër, base po të jetë ujë ftoft ose ujë shumë i nxehtë, trupi jon duhet të aktivizohet për ta bërë atë ujë që e pim në temperaturën trupore. Pra diçka që është në temperaturën trupore duhet të shndërrohet. Pra uji i vakët është më ideal dhe kjo është një gjë që unë e bëj gjithsesi. Tani zakonisht pik ose kafe ose pi ndonjë çaj ose pi ndonjë lëng që është pa sheqer kuptohet, por gjithsesi mëngjesi shkoj në punë, nisi vajzat në shkollë, punoj me klient, dhe sa vjen deri tek dreka. Kjo çështja është që me të vërtetë edhe kurse në kohë. Pra drekën e kam të zakonshëm 11-12 varësisht edhe prej orarit të punës që e kam. Pra mëngjesi lehet komplet, ndërsa dreka fillohet konsumoj ushqimet që i gatuaj vetë ose i marr me vete për në punë, qoftë sasi jam më lart të jetë proteinave, pastaj faleminderit, brava vi është një video im jam duket. Po, kjo është një video e juaja që e keni të postuar në rrjetet sociale. Po, faleminderit. Dhe me të vërtet kjo çështja në fakt qëllimi i edhe i fasting, këtë e ka thjesht për një reduktim të kalorive. Mm-hmm. E thashë dhe në fillim që është një mbi nga kesë për trupin tonë atë që farë konsumojmë, atë që farë hamë, nëse